Forum i sigurisë, një nga konferencat kryesore politikë dhe sigurisë në Evropën e Juglindorë, organizuar nga Shilli Atlantik i Malit të Zi, që po mbahet në qytetin Malazez Budva, po përqendrohet tek sfida që ka si dhe lufta Rusisë në Ukrainë dhe tek nevoja e një të ardhme euroatlantike për vendet e Ballkanit Perëndimor. Paneli sot me temën e luftës në Ukrainë mblodhi ekspertë kësaj fushe, të cilët folën për pasojat dhe sfidat e saj rajonale dhe globale. Fillimisht përmes lidhjes me video foli presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, i cili u drejtua pjesëmarrësve të forumit dhe qytetarëve të Cetinës. Zelensky tha se uniteti është garantuesi kryesor i paqes dhe është detyrë në rujtjen e saj. Таке значення російської агресії і допомагає нам. Росія ka frikë nga uniteti ynë dhe ai po përpiqet të na përçaj. Detyra jonë është ta ruajmë në mënyrë që të mos na thyjnë dot. Uniteti është garantuesi i paqes, tha Zelensky. Ai po ashtu tha se të gjitha vendet evropiane duhet të shkatrojnë ndikimin rus, pasi ai krysnim nuk është vetëm për Ukrainën. Në të gjitha nivelet në Evropë ne duhet të pranojmë se Rusia nuk është vetëm një krysnim për Ukrainën, por për të gjithë. Tingëllon pak e pazakont për Evropën, por tani shihet se si Rusia mund të fillojë një luftë, tha Zelensky. Sipas tij, për shumë vite krehu i Rusisë dhe rrethi i tij mbeten të padyshkuar. Ata si shtaj shkatruan dhe demokracinë në Rusi. Duke folur për sanksionet kundër Rusisë, Zelensky tha se janë të detyrueshme. Jakby ce ne bulo sklad. Ato duhet të përforcohen rregullisht në mënyrë që shteti agresor të mos ketë kohë të përshtatet, tha presidenti i Ukrainës, duke shprehur besimin në fond në fetoren përfundimtare të Ukrainës që sipas tij do të rivendos paqen dhe lirinë në këtë vend. Në panelin e ditës së dytë të forumit morën pjesë presidenti i Slovenisë Borut Pahor dhe ai i Malit të Zi Milo Djukanovic, të cilët folën për rëndësinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian me vendet e rajonit. Ata u shprehen kundër vakumit gjeopolitik sepse ku nuk ka Bashkim Evropian, hyjnë të tjerët dhe zgjidhja më e mirë për Ballkanin Perëndimor është europianizimi i mbetëshëm dhe antarësimi i tij në Bashkimin Evropian. Forumi mbi sigurinë shënon 12 vjet të përpjekjeve për të ndikuar, ndryshuar dhe për të japë përgjigje për sfidat e ndryshme rajonale dhe globale. Në forum po marrin pjesë përfaqësuesit e trupit diplomatik, organizatave ndërkombëtare si dhe ekspertë të njohur në fushën e sigurisë dhe marrëdhënieve ndërkombëtare. Për Zërin e Amerikës nga Budva, Ali Salej.